Nu că e Ford, nu se? Nu e i Ford, nu se? Nu e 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 Ford, nu edhe është si abiden, si një farë lëj, është ka bishti, ka baza. Abiden, se shoket e nalt nuk është cungë, është shoket e poshtë. Nuk je dreni fak. Bravo, mirë, ka jo. Hajde. Faleminderit shumë, përshëndesim. Nuk je i fort nëse si ki dajt e fort. Dajt e fort, a din që është ma atë një? Jo. Që është bërë si den? Së di. Dikosh për mas me dur me të kësi në shpinë. Vap! Te kraft më moj të nalë edhe ai rrën me kejt peshën edhe ty dësh me nejnës si me zërqe e din djemë për çka po kërë nëse nuk dhe me kru veshën me qesë të kjerët bravo, po më bëqen edhe ato bile veshën e kundërt se qërë me dorë djadë veshën e djadë është shumë letë po me dorë djadë veshën e majtë fa dush me konë shumë i fort fa ndire shumë, pajtona nuk i fort nëse i ban kësët e harxhit me një bamje. Ah, po nëse nuk e bën keset me një. A keset e harxhit nëse si marr me një dorë. Jo, nëse po dorë me një rrugë, ashtu. Nëse ke 2 ton. Ma, nëse po bëni për mua, bani të falja. Po mua bëse stres që të ngriu me që të falë. Jo, stres, jo, mama, sa stres. Për shembull i blen shkon në dihar. I ki 10 kese. Nuk shkon dy herë me një. Okej, që do të fort, e fort kokë. Nëse nuk jeton grus ai ti. Ja, ajo është sfidë në vetë, lutem shumë. Ajo bile kërkon. Mirë, kap si nervoza. Oj ti. Ku kush oj ti? Se kush oj ti? Se sa të bën on ti? Ofisnik e zvuti pak, a vështë? Ja, ja, është pak më ndryshe. Faleminderit shumë. Faleminderit. Po, nuk je i fort nëse nuk din me shti panin në gjilpon. A po, dhe kjo është një parë sfidë në vetë. Ju të jam bile, si që ma mërmenja që dini mi shti penin një gjithë. Urdhëna? Mi t'i ke që djali, o, mirë. A bëshe, veqa bëshe. Ju të dhënë, one vishin këshit, vishin të shpia jun. Ku është drini, pse? E kom një gjithë penin një gjithë. Po, shumë e vëllë, shkojmë, fap. A dhe një penin kështu e lakë pak me buzë. E më kuptan që me bo atoj me maje. Edhe e qëtë ka drita. Kjo është lëvizje profesionale. E qëtë ka drita. Apo alo për pejnë ato furë. Edhe, do më thonë, e matë këtu dhapë, po nuk, qëre forja nuk është me kopë në fund atë. A di pëse dini ti e dioni, se jeni vëlesër pa motra, për që ato dini. E nashta. Sa ata që kanë motra, kur njëtë? Nëse nuk tutës shefi prej teje. Nëse nuk tutës shefi prej teje. A, jo, në, qa shtu është. Po të shme qenë te për punëtor dyqysh ashtu. Futur i fort. Te për i fort. Përshëndesim, faleminderit shumë. Nuk je i fort nëse nuk i thu dosit bir. Nuk je i fort nëse nuk ju hin edheve në bark. Kjo është si qak në risi. Nëse nuk din me punu. Nuk je i fort nëse... Kjo i lezum. A? I lezum. Po, alo, përshëndetje. Shkojmë telefonata, alo. Alo. Nuk je i fort nëse... Nëse nëzër gurin prej ujit e qëtë ujit. Nëse e nxerë gurin prej ujit edhe qëtë uj? Qëtë uj. Qëtë uj. Do me thonë me nxerë gurin e thatë prej ujit. Po. Do shme konë shumë i fort, apëshe? Qak në rrisë, e di që e ka bo, po që tërkush nuk i di. Ja, në ko. Edhe Halim Kutakova. Halim, me siguri, Halim Kutakova, ka bo dhaj. Me ki doj qak në rrisë. Nuk je i fort nëse nuk e ki doj qak në rrisë? Na shqiptar, do me thonë s'ko këm kërka. Ja, i si e në kërka. Nuk je i fort nëse nuk kalem paraqeve se këtë në kryndit. Aaaa, po pra, bravo pajtona. Edhe ato adin me krytë që të nalë, kështë së është të mani jeshtë. Së të mani, po. Po, edhe pse mërana është të adin të të dziglu zemra, po. Ska lidhe me këshirë për para, hitë të mani mu. Bravo, po pëlqen. A po të gjohemi? Ja, shtë kësori shumë të fort. Nuk je i fort nëse nuk e dina kanuj ato bërime. Ti moj bo muzika, nëj në vini, a kështu përgjësi? Njërës që ikin kështu kërështu nuk janë njërës fort. Kalablako të fshinë, do shme ditë. Stalxon kërri pak. Nuk je i fort. Qysh? Nuk je i fort nëse nuk je i fort. E ke kallë ljojnë, për të kallë dhejnë. E ke kallë ljojnë. Tri gurabia. Fajnë djerë shumë, tri gurabia për ty. Të mesme. Nëse nuk e qërë tegve në paparonë, ka dhe. Nëse nuk mund është me qelë teglën e fafaronave, është të vërtit. Pa intervenu t'i shka. Pa intervenu, jo me ato forë të TikTok-ët. Ja, s'ka është. Pa është t'i thikën, a? Unë e di me qelë. Po bërë të rejti, ta qedin në sy më shedë.
Av. Sytë më qelë edhe e qelë, apëshe? Po me sytë qelë, e më qelë. Kjo është kurje i fort. Po, të s'ki, shka? Shka e bën i fort i ligu që dicet? Nëse nuk jetën në orën me grusht. Nëse nuk shka? Nuk jetën orën me grusht. Nëse se thënë orën me grusht. Bravo, fajnderit shumë.